Kafe s'ke pas vakt me pi për 19 minuta e ti po kallzon çka ju ke thonë, çka s'ju ke thonë. Dhe ti 20 minuta tregove gati shumicën e kohës për takimin në Bruksel që ka zgjat 19 minuta. E ata kanë folë najsa. A veç ti ke fola? Po ti 15 minuta kallzove çka ke thonë. E ata? A veç thoshin bravo, a menon që të kanë rreshu bloka si këta këtu a? E dim që s'të rreshu bloka ty kërkush përveç tyne. Apo menon që Macroni, Scholzi, Meloni, Micheli, Borelli, Lajçaku edhe ata tjerë i kanë rreshu bloka, si ju nashta dhe menoni. Jo, nuk e kanë rreshu bloka. Ky aty s'ka fol ma shumë se 3 minuta. Po s'kan pas më revak, ky me ju kallzu kena zhvillim ekonomik. Zhvillimin ekonomik janë të e një qytetarët e Kosovës. Ja ne ato pallavra kena dalë në këtë vend, por në këtë vend dytë. Na e dim si qytetar në cilin vend jem. Për qatë arsyet kanë ikë ma shumë se 200.000 qytetarë për Kosovës veç 2 vitet e fundit, për arsye që jem vend parë në dytë në tretë, se je shumë i mirë edhe ke qeverisë mirë. Nuk ke posti ku mi ju kallzu aty.